Për çka kanë gabime se po nuk të intereson? Unë tash po të kallzoj qështu, tash po pse flet në dhomë të rrëfimit, kujto se Unë tash po të kallzoj qështu, jo, unë kom folë në sy Po pra vllai i madh nuk t'i fshen gjërat. Po. Nuk i fsheh. Është shumë e vërtetë. Pse fole, pse e pështire gocën e ujit? Jo nishani, jo kjo po ajo. Ka kalu ajo. Ka kalu. A do me ta spjegu? Për çfarë ke ardhur të degjenerosh femrat shqiptare? Do me ta spjegu. Po ti, ti po i degjeneron. Kush po i degjeneron? Olës i thua ajde fli me mua. Mua më thua po. Ajde të të puth. Po. Asaj tjetrës atë e ke bërë leckë një. Po, pse menon që prej mea? Apo, apo menon që prej mea? Ty, ty të kom thonë ajde të puthi për show, sa ta dy kem të puth. Unë për show të puthe po, me ty, pse po, kush je ti? Po, po, dhe si shoqni, n'dash më puth për show, mos dash në rregull. Në rregull dhe jo që për një me, du më martu me ty, në rregull. Unë nuk i puth shokët në buzë. Në rregull, më n'dash, kjo është funny, n'dash, mos dash rre. Që mi që i merr ti këtë seriozisht s'kam faj, jo ti e femër që i merr pozitiv, pse tash po, po bëhet jo, negativ? Jo, se s'jam unë ashtu, si Au, zemër, lej këto stila me mu, pashni Allah, shpirt, s'mundesh me më qitë kësi epitet e mu kësi, jo degjenerojmë femrat e kësi, s'mu shkurnjet. I kështë ka marrë kastravec, apo Harro, jo ty të ka ardhë preseti, jo mu. Ty preseti jo të është ai, me kastraveca, patlixhona, karota, është ajo. E kisha bërë gati për ty, është, jo, jo, për ty. A e ke bo gati për mu? Po the, a s'jam burrë, a the s'jam burrë. Unë s'jam për ato, nëse ti e ke bo gati, ti pi moshe për veti. A the s'jam burrë te dhoma. Po, po, s'ka burra këtu, s'ka burra këtu.